Clevio qan për stresin dhe kujton kohën çfarë ata të dy kanë kaluar së bashku dhe ndihet I trishtuar që ai sot e kalon në balt për këngëtarin Noizi, ku ata të dy janë rival tashmë. Clevio dhe Stresi kanë patur një misi të ngushtë me njëri tjetrin dhe kjo dihet botërisht, por dim të themi dhe këtë. Stresi tashmë ka ndryshuar anën e tij dhe nuk është më në krah të Clevios, por në krah të Noizit. Ai madje duket si një kameleon I cili ndryshon ngjyrën sa herë ndodh diçka për favor të tij, ai kthehet aty ku era frynë.